kanë mbetur edhe pa kohë për ndeshjen e nesërme, ku do të takohemi me ekipin Armenas Unik FC, ndërsa para jush do të flasin trajneri i skuadrës Ümit Karan dhe kapiteni Muharrem Bajrami. Fillimisht japim fjalën trajnerit Ümit Karan. So, first of all, your impression here in Armenia and how squad was going with preparation? First of all, I want to say thank you to my players because they never do say something bad what's happened all the way we come here. It was not easy to arrive to this hotel. Fillimisht dua të falenderoj lojtarët e mi, të cilët nuk kanë thënë asnjë fjalë të keqe gjatë rrugtimit që kemi pasur deri në ardhmën tonë në hotel. We have a long travel to here. We stayed 3-4 hours in the airport. Ne kemi pasur një rrugtim të gjatë, kemi pritur më shumë se 3 orë në aeroport. But my players are professional football players, so they don't care about, they just think about the game. Lojtarët e mi janë treguar profesionistë, ata nuk kanë folur asgjë dhe treguan se kanë ardhur të mendojnë vetëm për ndeshjen. We work very long for this day. Tomorrow. Kemi punuar shumë për ndeshjen e nesërme. We take this team in October. That was the last position. Everybody was just saying this is Shkupi is going to second division, but I believe my players. E kemi marrë këtë ekip kur ka qenë në pozitë të fundit pothuajse në tabelë dhe gjithë flisnin se Shkupi do të jetë në ligën e dytë. And worked very hard to come on this game. Ne kemi punuar shumë për të ardhur deri te kjo ndeshje nesër. My team is a team with character. Ekipi im është me një karakter të fortë, me zemër and talent. Dhe me talent. But the most important thing in my team we are family. Por ajo që është më e rëndësishme në ekipin tonë, ne jemi një familje. Everybody is working for everybody. Secili punon për secilin. I know Punic is a very good team. E di që Punic është ekip e mirë. They are also favorite in this game. Ata janë gjithashtu favorit në këtë ndeshje. Maybe they see us as a small team. Ndoshta ata ne na shohin si një ekip e vogël. But football will play on the field. Por futbolli luhet në fush. There's maybe they may win against Vardar before they win against other Macedonian teams. Ndoshta ata kanë fituar Vardarin dhe skuadra tjera të Maqedonisë. But I believe in my players and the character of my players. Por unë besoj në karakterin dhe lojtarët e mi. And if we play compact and as a team, nëse luajmë kompakt si ekip, do të kemi një shans të mirë për ndeshjen e dytë. Sigurisht e kemi punuar gjatë fazës përgatitore me intensitet të lartë, normal sepse na presin ndeshjet në Ligën e Evropës, ku ata dallojnë nga ndeshjet kampionale. Sepse, siç e dim, kemi të bëjmë me një ekipë shumë serioze, Pioniku, i cili sicilin vit është në Ligën e Europës ose në Ligën e Kampionëve. Normal, kemi punuar, sidomos në 7 ditë, 8 ditë e fundit, kemi analizuar kundërshtarin, dhe normal, i dim edhe ato pikat e forta dhe pikat e dobët të kundërshtarit, që dhe të mundohemi gjatë të ndeshës nesërme, që të shfrytëzojmë ato pikat e dobëta që të arrijmë në këto ditë ndeshje normal në rezultat pozitiv dhe të dalim si fitues. Kemi sakrifikuar gjatë gjithë kampionatit për këtë ndeshje dhe e presim me padurim ndeshjen e nesërme.